Tash i kot bëni kështu. Bëni sikur sikur s'ka ndodhur. Bëni sikur jetoni në një jetë para- paralele. Ky qytet ju ka aty. Ju i dini shumë mirë kush ka shkel kush. Kush ka shkel kë. Ju i dini shumë mirë, i keni dhe antarë të këshillit bashkiak, të gjithë. Tash i mos vejnë në emra. Unë po them pse duhet. Pse Ha. Janë PD-së do Po të PD-s, opozita, më fal. Të gjithë, të gjithë e S'ka keni. rëndësi. Pse PD-ja mbrëm Po çfarë votoi lidhje kryesia? unë me PD-n, Po ato për titull Po sot ç'lidhje për ka ju. unë me PD-n më Ato mirë. për ditën Ata sot. dolën se solidarizuan në njerëzit poshtë. Pse më drejtohesh mua? Unë jam as anëtare e PD-s, as as kryesoj, as përfaqësoj PD-n. Unë përfaqësoj veten time dhe atë grupim të prekur. Jam përfaqësuar, Po shumë mirë më mirë që e ke bërë. Ta do di për Po, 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 po. Po, po, po. Po, qytetarëve, po, qytetarëve. Ne i ke marrë të Po, do të bjerë. Një doni... Jo, zoti Xhelili do të bëjë pyetje se se çfarë do të thonë ato bashkisë së Romës, sepse do donin miratu dhe Zoti Xhelili, qëndrimi i grupit tuaj tash do doja do doja të dija qëndrimin e grupit përpara se të marrim vendimin. Unë e thashë qëndrimin, unë e thashë qëndrimin, po, e, Do e fare do. Atë fare mirë, është një të gjatë. Tash do diskutojmë futet një përfaqësues e kemi miratuar. Nuk do të kemi tjetër. Futet një përfaqësues në qytetarët e një kërkesë që do bëjmë. I ka çuar vendimin për prishje. O zon, prandaj nuk doshim që të ishte te pika 13. Deri atje nuk keni shkuar. Moj zon, ulu aty se ka pika tjera. Ulu se jam me ju të tani. Ulu se jam me ju, ulu aty, vazhdojmë mbledhjen. A, do fos do ta kalojmë në projekt. Është turpi na. Bonusin e qeras po. Për bonusin e qeras. E kupton do thotë ti ikim në Zinder. Po ç'lidhje ka bonusi i qeras me këta njerëz vazhdo. Nuk ka lidhje se si jemi tërmete. Po nuk ka lidhje, po se si jemi tërmeti ne mo. Po, unë shoh që...